Parimi i vëllait të Kestit mblodhi pranë shumë prej emrave më të njohur të showbizit shqiptar. Ajo që ra në sy ishte pjesëmarrja edhe atyre që në të kaluarën nuk kanë pasur marrëdhënie të mira me Gjestin, madje në disa raste edhe të përplasur publikisht me të. Megjithatë, në këtë ditë zie, të gjithë dërguan ngushëllimet e tyre. Mes emrave më të komentuar ishin Egli dhe Xheneta, të cilën ndezën debat të gjerë në opinion. Nuk munguan as Danja, Loredana, Xeni, Yll Limani, Dafina Zeqiri, si dhe këngëtari Luiz Ejlli, i cili ndonëse nuk ishte i njohur personalisht me Gjestin, vendosi të ishte i pranishëm për të shprehur respektin e tij. Një moment të veçantë solli edhe Xhibani, i cili me lot në sy kujtoi ndjesitë e tij, duke theksuar se sipas tij nuk do të ishte ide e mirë që Jozi të merrte pjesë në varrim. Megjithatë, Jozi përcolli një mesazh ngushëllimi për familjen. Ky varrim tregoi se dhimbja dhe humbja kanë forcën të bashkojnë edhe ata që jeta i ka ndarë.